Do bëf në gryk ti që bëm para jush. Mirë, hajde. Ka një problem i vogël që ndodh si çdo javë tjetër me repera. Por në këto momente me ne, ne ju e për gjithë bëjt fjallë për treshen magjike, ku për momente nuk e kanë dhe nuk e di si quhet grupi. Lobby, grupi, lobby. Lobby home. Lobby home. Lobby, lobby, lobby home. Lobby home. Julia, Romeo dhe Heidi. Dhe Julia, okay. Opa, Julia, po e thash. Po shkatsi. Bravo. What's up, man? Ju shkini ka ju. What's up? What's up? Po shkini ndru stilin, more. What's up? Ja, me pe koncerti, dja. Yeah. Ju shkini. Isim Zilandi. Oh, me i ton djale. Nu lodhe pak. Me ne me ju. Po na ishte. Shtëpis Big Brother. Do doja ka dëgjoni me knaqësi performancën e Romeos. E të mësoni. Heidit e Julianës. Yeah. Ku për qefit ton do të performojnë repturat e tyre. Lobby home. Edhe di që nuk ndalen duke bo magji. Se kemi qenë gjilan, di vlogi. E jo vlogi madhë. Të marojmë, marojmë shpet e dikë. Sa na i qatë dikë. Brrra! Oj! Ni! Oj! Romeo! Lobby home in out, baby! Romeo, lobby home për pretatje, barbecue dhe tengjere. Lobby home për pretatje, barbecue dhe tengjere. Plaka veshje, plaka shtrimi, bli më shumë se naj sot çmimi. Plaka veshje, plaka shtrimi, bli më shumë se naj sot çmimi. Prit! Aty gjen çdo gjë për shtëpi, orendi dhe jacuzzi, laminati, Nancy Street. Hey, Kaza! Gjithë Shqipria dhe Kosova, po skuqim me Kazanova. Gjithë Shqipria dhe Kosova, po skuqim me Kazanova. Komoditet ka, ka dhe habita, ka dhe habita. Ka dhe habita. I shkene shumë. Lube kuqine, i du të shpia i me zgarën e bërë. Dhe marun e rës tjetër, do të ndihesh bos. Sërvi tu me jogs, do të ndihesh bos. Sërvi tu me jogs, sërvi tu me jogs. Je i pot me jogs, sërvi tu me jogs. Sërvi tu me jogs, lobby home pot pretatje, barbecue dhe tengjere. Lobby home pot pretatje, barbecue dhe tengjere. Plaka veshje, plaka shtrimi, blime shumë se naj sot çmimi. Plaka veshje, plaka shtrimi, blime shumë se naj sot çmimi. Thank you! Lobby home in the house, baby! Falënderit shumë, super performant. E shihemi javën tjetër. Ishte knasi. Thank you bro, man. Ishte knasi, thank you, man. Thank you bro. Lobby home. See you, man. See you. Në këto momente. Lobby home. Lobby home.